Një grua rreth 50 vjeçe banore e lagjes Ishull-Lezhë përfundoi në spital pasi humbi ndjenjat nga terrorizimi që pësoi nga prania e shumë tatimorëve dhe uniformave blu në oborrin e ndërtesës së saj, që shërbente si biznes dhe shtëpi banimi. Ajo u dërgua menjëherë në urgjencën e spitalit të Lezhës nga një furgon i policisë, ndërsa tatimorët nisën sekuestimin e materialeve që ndodheshin brenda lokalit. Pasi është përmendur në spital, Zoje Sherri ka shpjeguar ngjarjen duke deklaruar se asaj është sekuestruar shtëpia dhe jo një biznes. Sipas 50 vjeçares Sherri, lokali ka qenë i mbyllur prej 5 vitesh dhe materialet ishin larguar prej vetë asaj, duke kryer udhëzimin që i kishin dhënë tatimorët e Lezhës. Kan kanë para sa diç, prej në, jo në në rrugë. E më thonë, ku ke letrat, i kam mëllë lokalin që ishën 2010. Se unë kam shpijin bëshkë, shpijin lokal bashkë. Mu më kanë basë sekustrim shpijet, mu se më kanë basë sekustrim lokalit. Unë alas kam talë prej bëgjeve, prej tyne, ata vine i barrit. Nuk di gjatë ku kam kënë botë, dhe se më kërë atë fikë. Tas gjë tjetër nuk di, të kesh mallin e të shpime të farë, a ka gjë më halë. Edhe kunati i saj, Bernard Sherri, konfirmon se lokali ka qenë mbyllur në momentin që kanë mbritur tatimor dhe policia, ndërsa i ka konsideruar veprimet e tyre si as pak normale dhe te terrorizuese. Nuk t'japin as i dhe dhori e këtë rrë, mbyllë e urat, të të qajtë dhe mbërë, të kanë artë to, kanë qëtë dhirën mbyllën, kanë qëtë dy plesh, si rrinë të ditë në gjatë të satën, shukëshit të ore, kanë hynë, muaj e porës, edhe kanë hynë mëna. Pajisjet janë sekuestruar me këtë mjet të ushtrisë, ndërsa në lidhje me ngjarjen nuk ka pasur asnjë reagim nga drejtoria rajonale e tatimeve në Lezhë.